Presidenti Kosovës Fatmirë Diu ka vizituar së bashku me Ministrin e Transporteve Lulzim Basha dhe Ministrin e Drejtësisë Aldo Bumçi portin e Shëngjinit. Të dyja palët kanë theksuar se ky do të jetë një port i përbashkët i të dy shteteve, ndërsa Ministri Basha ka premtuar edhe përfundimin e rrugës Durrës Kukës Morin. Vështirësitë mund ta ndjekin edhe në të ardhmen, por një gjë është e sigurt: vendosmëria e qeverisë shqiptare, vendosmëria e kryeministrit Berisha për ta çuar këtë rrugë deri në fund brenda një kohe sa më të shkurtër, në kuptimin figurativ dhe në kuptimin konkret të saj. Një kapiteneri që unë do ta quaj kapiteneri përbashkët e Shqipërisë dhe Kosovës, i cili me të drejtë e cilësoni që një port i përbashkët që do të jetë në shërbim të Shqipërisë dhe të Kosovës. Dhe e them me të parën se ja kemi borxh portit të zhvillimin, sikur ky na e kthen që tash borxhin e tij paralel në zhvillimin e shpejtë të dy vendeve tona. Ndërkaq presidenti i Kosovës Ediu ka marrë sot nga Universiteti i Tiranës titullin honoris causa. Në ceremoninë e dhënies së titullit ka marrë pjesë edhe presidenti i Republikës së Shqipërisë Alfred Mujsiu. Ndërkohë, presidenti i Kosovës Ediu ka vazhduar takimet e tij me kreun e Partisë Socialiste Edi Rama, ku të dyja palët kanë theksuar domosdoshmërinë e forcimit të shtetit kosovar, pasi së shpejti do të hyjnë në negociata për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Ediu është takuar edhe me kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta e mbretin Leka Zogu i Parë.